D'akord, ju folët për maksimalizim të votës, solët shëmbullin italian, por një pjesë shumë e mirë e partisë tuaj përjashton bashën. Madje zoti Saljani tha që për shembull s'na duhen votat e qeverisë, nuk na duhet prandaj e qeverisë protest kur u pyet, po bashën do ta prisni. S'na duhen votat e qeverisë. Pra keni një ndasi edhe me zotin Basha. Un kam dëgjuar zotin Bardhi që i ka ftuar gjithë, ka ftuar dhe zotin Basha. Tani, ky është problemi që ne jemi shumë veta që kemi mendime të ndryshme, që ka të mirat e veta, po ka dhe të këqijat e veta. Po kryetarin e grupit parlamentar zotin Bardhi unë e di që i ka bërë dhe ftesë edhe për grupin parlamentar për të mbledhur gjithë bashkë. Edhe zotit Basha? Se kam idenë që Në Basha dhe dienin Ali time, Beaj... Në dienin time, po. Ka ftuar të gjithë kolegët që kanë dalë nga lista e Partisë Demokratike, ashtu si që janë ftuar dhe në konfederatën e opozitës që u bë pak ditë më parë. Unë besoj që ne duhet kalojmë për te emrave. Ne duhet kalojmë për te individve. Ka ardhur koha që të kalojmë tek idet, që të bashkohemi me idet, që të bashkohemi me opozitarizmin. Edhe me gjithë se ne nuk e kemi zgjidhur në këtë 3 vjeçarin e gjatë debatin e Partisë Demokratike, se kush bën çfarë, unë besoj që duhet ta zgjidhim, duhet ngrihemi në lartësinë e detyrës tonë dhe ta zgjidhim për njerëzit. E qartë, votuesi juaj e kërkon këtë, por për një kohë shumë të shkurtër, pati akuza shumë të forta Bardhi Basha, Bardhi Berisha pak më parë, tani Bardhi është te Berisha, gjithë këto lëvizje. Si do t'ia shpjegoje votuesit? Unë votuesit marr përsipër të shpjegoj lëvizjet e mia, deklaratat e mia, qëndrimet e mia. Por unë besoj që ka qenë edhe një periudhë reflektimi ku është kuptuar që pikërisht kjo e ka zvogëluar Partinë Demokratike. Ky sulmi njëri tjetrit, debatet me njëri tjetrin dhe unë për aq sa unë kam kontribuar në këtë sigurisht ndihem fajtore. Ndihem fajtore sepse ajo gjë që është reflektuar, siç të thash pak më parë, në nivel politik është reflektuar edhe në strukturën e Partisë Demokratike në bazë. E kuptoj. Dhe ne këtë duhet evitojmë.